Lorja, mund na thuash cila ka qenë darës më mësë interesante në Kërçov? Shumë pyetje me vend. Në fakt, unë do të, pa titër që do të potencoj që në Kërçov, ka dasma, mund të themi që gjitha dasmat janë shumë të mira, edhe unë kam knajtësi kur këndoj në Kërçov. Njërzit janë shumë atmosferik, edhe janë gjithmonë në vale, gjithmonë i dojnë këngët shumë të mira, kështu që kam goxha fansa. Por, si vjetë, në fakt, dasma ma interesante, me lezeqme, ka qenë nga menagerion që do të përshëndes shumë bashkimin, i cili gjithmonë, do më thënë, në përkra, dhe neve ja këthejmë normal, pa diskutim. Ka qenë dasma në të restorant Gara me Ermalin, një dasëm shumë e veçanta dhe shumë e mirë do të thoja. Po, ka dhe shumë të tjera pëstaj që kam pas në Kërçov. Me Agim Bendin kam pas vjetë dhe si vjetë dhe nuk, e ke parasysh nuk mund të them që një, po më interesantja ka qenë kjo. Kur do të kemi Lorin në radio televizion e Siri Blu këtu në Zvicër? Kur të dëshironi? Do të nëjbë në fjallën. Po tani shqiptari kur je fjallën, thërë djallën. I themi ne. Ja u japë fjallën që do je. Pra, teleshikusë ndërruat të radio televizion e Siri Blu, këtu ishim një intervist me Lorin, një këngëtare shumë me njohër, dhe e morëm fjallën nga Lori se do të kemi në radio televizion e Siri Blu Musafire. Pra, në qovë se... Nuk vjen, atëre ne do dalmi publikisht dhe do të thëjmë se nuk i ka majtë fjallën. Edhe njëherë është knajtësi të jemi unë prezente në për media dhe gjithmonë jam e kujdesshme, sidomos kur kam ftesa. Kështu që faleminderit shumë për ftesën edhe do jetë thash, do jetë knajtësi që t'jem. Lori, unë të falenderoj për intervistën dhe shpresoj se nuk do të jetë intervista e fundit me këtë. Absolutisht jo, shumë suksese dhe shumë faleminderit për gjithçka, për përkrahjen edhe për sonte që ishit prezente. Një për gjithë ata që na duan. Don't touch the net, don't touch the net. So I'm killing you.
shqipës ndryot e radio televizionin Siriblu këtu gjendëm mes dy këngëtarëve dhe një humoristi shumë të mrekullueshëm dhe do t'ju pyes për këtë ditë të shenjtë se si ndjen këta. Sipas do t'ju pyes Kastriotin. Kastriot, si ndjeni sot në këtë ditë? Unë dua fillimisht ju përshëndes juve si televizion si Siriblu këtu në Zvicër. Është kënaqësi ta kesh me një vend jashtë shtetit tanë anë një televizion si qeni ju dhe sikur se ju mundoheni me na përkrahë neve, gjithashtu edhe ne mundohemi të gjejmë kohën dhe t'ju ndihmojmë në ato mundësi tona që kemi. Fillimisht deshta këtë t'ju falenderoj që keni gjetur kohë të vini dhe ta shijoni edhe u pak mramin se si po ecë këtu sonte në sursat e Zvicrës. Unë fillimisht ndihem shumë mirë kur gjendem mes kolegëve dhe të aktorëve të mëdhaj si që janë Krishnik Ibrahimi, Kole Roshi, Lori, sonte që jemi këtu së bashku dhe pëndihem shumë mirë, po kalojmë shumë mirë, mramja pesë ashtu si që duhet. Një pytje kështë pas për Kole, me cënë kanë do të përfilmej Kole asat këtu në këtë fest? Në fakt, i përshëndes nga zemë mës pari, unë kam kënaqësinë të jem në mesin e kolegëve të mi, faleminderit edhe ju që keni marrë pjesë, Siri Blu. Unë kam marrë pjesë më shumë kong, si gjithmonë live, me Kastrioti, me kolegën tim, jem të unishtë shumë mirë. Është një ditë e veçantë për ne shqiptarët, i përshëndes këtë shqiptarët anë në banë këtë botës, urime 28 nëndori. Këtu një mu kam edhe humoristin, Krashnikën, i cili e kene pak si fështirë edhe për intervjisën, pasi që fillon një humor dhe do të fillon një humor, se atë kam prit mirë të në Zvicër. Përshëndetje gjithëve, përshëndetje Siri Blu, faleminderit që keni ardhur, faleminderit gjithë shqiptarëve që sonë të ardhën këtu edhe në përkrahen. Unë munduhem sa do pak me kolegët e mi, do më thonë si gjithmonë që më ftojnë që të jem prezent të afër diasporës dhe publikut. Në diasporë du të falenderoj për zemërsisht publikun aq në ngroth, dhe fillimisht Gjeri Rostin që ti përshëndes gjithë shqiptarët kudo që janë, ti uroj ditën e flamur, ditën e Shqipërisë, ditëlindjen e komandantit tonë legjendar Adem Jashari. Normalisht u ndjeva shumë mirë, publiku si gjithmonë ngrohtë, diaspora e etur për dashurinë ndaj Adheut, për muzikën, për aktrimin edhe gjithçka tjetër. Faleminderit, u ndjeva shumë mirë. Ne strada kosovare, si them ose artistat e Kosovës, mezi presim të jemi ofër publikut diasporës sepse është publiku mund të them më i ngrohtë edhe më i zjarrshëm gjithmonë me dashurinë e vet, me atë mallin kushtuar vendlindjes edhe vendit që kanë lënë pas na presin me ngrohtësinë më të madhe si mua ashtu edhe kolegët gjithë. Ndjeva jashtëzakonisht shumë mirë, do të falenderoj gjithë pamos. A këshme mujë të ashtë të zbërthejmë në atë mënyrën e Ramusha Redin e tjetën e të lishtë? Në shash flavlem, kjo fërë nuk është flavlem, e fëshne gjithë diasforën, vëtu është të mi, në që do e vëtu në rashim, tha që i shka dertë. I shka dertë, për ura gjithë shqiptarët, ku da që janë, fajmë diri shumë, fajmë në shirë i blumë, fajmë diri ty dja që ku ku dja li mirë fërë, dhe mikrofonin e fashke shumë të mirë. Falemaj, dhe kameramani fukesh të nga që të edo, që po falë, i përshëndesh krejtë një asforën, falunash. Kisha pos dëshirë, më falë që kisha pos dëshirë edhe në mënyrën se si Sali Berisha kish një përshëndet të gjithë. Zëllja zëtë i qytaj, qytajet kopi shqiptaj. Rëf shahur, rëf Shqipëria, posht e djema, posht që kumërisat. Rëf Kosova, rëf shë dhe ti djallë. Pra, të rishku se ndërrua të radio televizionit Siri Blu, ishte kënaqësit në gjendëm këtu në mesin e Ramushit, mesin e Kastriotit Koles, dhe unë ju falemderoj për intervjisen dhe ju thëmë se shion e këtë natë, këtë fest. Urime fest, a flamoj. Urime. Hajde Siri Blu! Njërë shënë mështë të sërë iki. Yes, yeah.
Ich habe mir mehr nie gehört, die Verwandten von Europa.
Shoqëria këtu mësuese dhe nën kryetaren. Unë kisha dëshirë të bëj një pyetje kryetarit të shoqatës se si ndjeni ju sot në këtë ditë flamurit. Unë e një vetën shumë të lumtur se të kemi mundësinë të organizojmë një festë sa është madhështore për një shqiptarët, është nëntori i pavarësisë në Shqipërisë, në pa marë për asunjësh e vim ka Kosova, ka do vim e jemi bitë gjitha jem shqiptarë. Edhe besoj edhe këtë fest duhet ta festojmë së bashku. A është vështirë të organizohet një fest si kur kërë ditës flamurit? I ka ato vështërsi të veta, po kemi një staf shumë të mirë, antarë të shoqatës edhe të kryesisë, se bëjnë një pun të palladhshme edhe janë shumë aktiv. Një mesazh për televizionistët e Radio Televizionit Syri Blu. Ju uroj të gjithëve pavarësinë në Shqipërisë. Edhe me këto koncerte mundohem të ndihmojmë dikuj në Kosovë, sa që e kanë kushtet më të këqija se ne, se jetojmë në diasporë. Edhe nështë një pikë kujë, se thajnë një gurit në sajtë, po sa të pak mundohem të ndihmojmë edhe mos të i harrojmë, se i kanë edhe kushtet më të këqija se ne. Këtu kemi edhe në kryetarën e shoqatës Shoqëria, ku do të pyesim se sa është aktive shoqata këtu në Surse. Shoqata është shumë aktive në Surse, krijon shumë aktivitete sportive, si për të vegjël dhe për të rritur, po ashtu është aktive edhe në lidhje me gratë, çdo vit është festuar festa e grave, këtu është dita e nënave në maj, ku pjesëmarrja e grave ka qenë shumë e madhe. Ndërkohë dhe shoqata ka krijuar dhe shumë aktivitetet të tjera, vetëm e vetëm që të ndimoj familjet e tjera në Kosovë, në mësëm e qëllim humanitarë. Sa ka në tërsi shoqata këtu në Surse? Nuk më thëmë do të më numër të mamë se sa, me gjitha të është shumë e njohur, po jo vetëm për nga ana e antarësis, po është e njohur edhe në shoqërinë zvicerane, do shta deri dhe në rangjet më të larta, më thonë ato që quhet bashkia apo qyteti këtu, sepse të gjithë e njohin shoqatën dhe të gjithë e vlerësojnë për punën e madhe që ka bërë. Ju në shoqatë pra jeni një femër, si ndjeni në mesin e bashkëve aty, si ndjeni aty? Me të vërtet kam qenë femra e parë që kam bërë pjesë në kryesinë e shoqatës, ndoshta më vonë më bëra dhe nën kryetaria e shoqatës, jam ndjerë gjithnjë mirë, gjithnjë e pranueshme dhe respektueshme. Pastaj ka qenë edhe me tendencën time për të më ofruar sa më tepër vajza. Dhe faktikisht kemi edhe shumë vajza që janë aktive në shoqatë. Ndoshta fillimisht janë në grupin e të rinjve, por gjithashtu janë aktive dhe në gjithë aktivitetet e tjera që për në shoqata. Një mesazh për telekushtet e Radio Televizionit Syri Blu dhe antarësisë së shoqatës. Për antarësinë e shoqatës,
dua të them vetëm një falënderim të madh. Falënderim të madh për punën e palotshme dhe për qëllimet që kanë caktuar. Ndërsa për teleshikuesit, uroj festa të tjera sa më të mira dhe atë që tha edhe kryetari dhe Gazmendi më përpara, ndoshta është mirë me mendu dhe për ato që nuk kanë. Ndoshta jo të gjithë nuk kanë, një pjesë e mirë edhe kanë, dhe po ka dhe shumë që janë në varfëri, duhet me mendu dhe për to. Edhe për ato që jetojnë në Kosovë, duhet edhe politika duhet menoj për to, jo vetëm shoqëria, po dhe politika. A mirë është shoqata me politikë? Në përgjithësi, jo. Jo, është a politike dhe a fetare. Asë nuk për nga feja nuk është dominusa. Unë me në televizionit, radios e televizionit Syri Blu, ju falenderoj për intervjistën dhe ju urej suksese. Falenderit. Falenderit dhe ju që keni marrë kohën për ne. Don't put
atmosfera vazhdon, këtu kam edhe një musafir të cilin do të pyes si kaloi sot në këtë natë. Jashtëzakonisht mirë, një atmosferë familjare, me një ambient përshtatshëm për secilin pjesëmarrës. Unë personalisht jam një shumë mirë. A ja vlen të organizohen kësi manifestime këtu në Zvicër? Po, natyrisht ja vlen, sidomos për datat caktume, ma mërë menja, është e dobishme të ketë edhe aktivitete adekuate. Kështu që në kuadër të organizimit ditës flamurit, kjo aktivitet ja vlen. Po si do qoftë, sot kim pas aktivitete shumë të në Zvicër, ma mërë menja keni vrejtë dhe ju pjesëmarrja ka qenë atë nivelin ku mund të thojmë se është mjaftueshme, po në përgjithësi, më më thonë, është në rregull, gjithçka në rregull. A merrni pjesë në aktivitete tjera? Po si ju. Për shembull? Kur është përshtatshëm, kur është i përshtatshëm aktiviteti, natyrisht të marr pjesë. Do të thotë në bazë shoqatës. Në bazë shoqatës, natyrisht flasësh për këtë shoqatë, këtu duhet t'i kemi parasysh disa dimensione. Kjo shoqatë në kuadër, do më thonë, dita u caktume, ko aktivitetet tila, po kjo shoqatë ep një kontribut jashtëzakonshëm në shumë aspekte. Aspektin e parë kemë në integrimin e shqiptarve në Zvicër, në përgjithësi edhe ndërtimin e ura midis popullit zviceran edhe popullit shqiptar. Natyrisht ep edhe kontributin e vetë jashtëzakonshëm, tashmo vite me radhë edhe në vendlindje, ku tashmo dihet kjo shoqatë ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm ndërtimin e shtëpijave për njerës cilë kanë nevoj, po ashtu edhe ndima tjera, edhe i përgëzaj. Si e njëri, qëfar mesajë kështë e dhonë një për kolegët të, për kolegët? Po i mesajë për bashkë moshatartë, apo për komunitetin shqiptarë në Zvicër, do t'ishtë kë, t'integrumi njërën matë mjetë mundshme, t'apim kontributin tonë për këtë venit cili nga ka mundësu një perspektivë tja zhakonshme, të edhon kontributin për këtë vend, edhojmë edhe kontributin për vendlindjen tonë. Ky kishë më thonë mesazhi. Unë ju faleminderit për intervistë. Faleminderit edhe për intervistë. Pra, shikues të nderuar, do të vazhdojmë edhe intervistat e tjera, do të vazhdojmë të marrim edhe intervistat e tjera, tash vetëm afër përfundimit është, dhe ne do të shiqojmë edhe me tjertë. Pra, në ndeshni. Tu po shiqojmë edhe një personi cili po pregadit këtu bukë, dhe të pyse si ka dalë pazarit sot? Po mirë, nuk kemi kesë, mirë. Pra përsi sa person e ke pas të i tash? Nuk e di që kam ju thonë, nuk e di. Qa është mesazh ju për ditën e sotit, si një fest kombëtar? Mesazh im, se shqiptarët bashkohen është, kja e mesazh i me për shqiptarë që të bashkohen. A besoni se do të bashkohen? Nuk, është pak. Apo do të presim edhe 100 vjet? Do të bashkohemi, po ndoshta jo natë, jo si më thonë, bashkohemi gjithë në Evropë bashkë. Faleminderit. Këtu kam edhe disa tri, dhe do t'i pysë, se që e në të bua këta këtu? I nga ka këqyri pak që shpuknej ka nga të ortë, pak ka ojme dhe ka nejmë, pak me nërëve së veti. Qërë festa sot? Festa flamurit këmëtarët. A festoni që dhe flamurit këmëtarë, festës? Po për zhë vetë ka nejarë. Keshme këtu edhe një tri i cili më të vërtet indek aktivitetet këtu dhe ne vazhdojmë prap me intervistat. Këtu kemë edhe një personi që dhe mund sigurin këtu dhe të apës se a ka pas probleme dhe një shkasat? Jo, ku fa problemi nuk ka pas, kemi kalu jashtë zakonisht mirë. Kjo është dita flamurit, se cili shqiptarë ka është krenarë, si është shqiptarë. Dhe ku fa problemi nuk kemi pas, kemi kalu shumë mirë. Falendrej gjithë pjesëmarrës për më ardhin, për pjesëmarrën në këtë koncert. Dhe lëzotën që tjerë herave tjera, kalujme edhe ma mirë, po edhe kështu nuk është keshë. Si person që e mani sigurim, pëse i frigoni kamera? Nuk i frigona, ma s'malin pa ka kamo, s'malin, kalzaj atina. Bravo, Inas, bravo!
Yeah.
telegram mirë bashkë mirë altia, natën e mirë falendirë shumë. Edhe me një balat pra ju themi, natën e mirë bashkë mirë altia, falendirë shumë edhe njërë se cilit, një nga një. Mirë bashkë mirë altia.